Rruga e Prishtinës pas 10 ditëve pritet të jetë gati. Këtë vikend punimet i ka inspektuar kryetari i komunës Shqipëri Marifi me bashkëpunëtorët e tij. Sipas kryetarit Tarifi, kjo rrugë po bëhet me standarde evropiane. Për tërë kjo infrastruktur po bëhet edhe fal bashkëpunimit me banorët e lagjes, të cilët kanë lëshuar edhe pronat e tyre. Në falënderim jo Orhan Shaipit, kushisti më të mirë që kemi deri tash, edhe përpara kemi qenë kushi, ai më ka propozuar për lirimin e rrugës edhe kena pranuar më një herë. Kur më kanë bërë telefon prej nxisër kryetari i komunës Shqipëri Marifi me Orhan Shaipin, unë e kam pranuar më një herë për lirimin e rrugës. Ai muri bukur i gjatë, por afërsisht kena nuk e kena marrë, por afërsisht ka 150 metra katror. E kena liru pa kuni far pengese. Me iniciativën e vllaznive dhe komuna ka pranuar ashtu dhe na kena pranuar hiç pa problem. Ndërkaq me këtë rast edhe një herë kryetari Arifi ka falendëruar banorët e rrugës së Prishtinës, të cilët pa asnjë hezitim kanë treguar gatishmërinë e bashkëpunimit për rregullimin e kësaj rruge. Jam shumë i kënaqur me zhvillimin të cilët janë bërë në këtë projekt këtu në këtë rrugë. Unë jam gjithashtu edhe i kënaqur për participimin e qytetarëve të cilët e kanë bërë përmes gjithë këto problematike të vogla të cilat kanë qenë teknike. Në parimisht jam çuditur me atë energjinë edhe të qytetarëve që mi zgjidh këto probleme teknike. Të gjitha e kemi zgjidhur. Tani jena në një situatë që jena më në fazën përfundimtare. Mende një javë 10 ditëve në qoftë se më bashkështu në vazhdimësi koha me siguri edhe punimet kryen. Gjithashtu unë duhet njëherë të shfrytëzoj rastin që ti faleminderoj qytetarët që me një energji shumë shumë pozitive dhe shumë konstruktive kanë marrë pjesë në realizimin e këtij projektit. Edhe kryeshefi i Drejtoratit për Urbanizëm Orhan Shaipi ka falendëruar fqinjit e tij që kanë mundësuar rregullimin e infrastrukturës rrugore në këtë lagje, duke thënë se tani punët po realizohen sipas planit dhe pa asnjë problem. Problematika nuk ka, qytetarët kështu kanë hasur në mirëkuptim, e kuptojnë rëndësinë e kësaj rruge, kanë sakrifikuar maksimalisht prej pronave tyne, maksimumin e kanë dhonë, më tepër besoni se nuk ka mund me dhonën, ndoshta edhe më tepër se që kanë mund bile me dhonë, vetëm se të krijohet një rrugë e cila i plotëson standardet edhe të komunikacionit edhe të funksionalitetit, mirë po edhe në aspektin estetik. Opinioni i gjithëve është se ky investim është shumë i qëllum, edhe është për çdo përshëndetje, në rend parë kryetarin që ka pas një energji shumë të madhe, edhe në bisedën me qytetarët, ka ritmi bindë. Kjo rrugë do të lehtësoj qarkullimin e automjeteve dhe do të shkarkojë mbi ngarkesën e rrugëve kryesore. Tani kemi një rrugë midis qytetit e cila i plotëson mbi 95% të kushteve të cilat janë standard evropian. Sa të ndikojnë ndjekësimin e qarkullimit të automjeteve zonë të verës? Shumë, pikërisht shumë, do thotë ne kemi tash një rrugë alternative e cila mujtë të përdoret nga qytetarët kur është fluksi më i madhë, sidomos në kohën e verës, ku ne kemi këtu një fluks të madhë dhe kjo e lehtëson dukshëm qarkullimin dhe trafikun në gjithë qytetin, edhe këtë desha të potencoj që pikërisht kjo është edhe efekti të cilën e ka kjo rrugë, jo vetëm atë të cilën edhe banorve këtu ja kena mundësu të kenë një rrugë para shtëpive të tyre edhe në lagjën e tyre e cila ka standard evropian, por gjithashtu efekti i dytë është që qytetarët tani kanë edhe një rrugë alternativ e cila mujtë të si më thonë, të lehtësojë trafikun në gjithë qytetin, e kjo është një arritje e madhe. Me asfaltimin e rrugës së Prishtinës, por dhe rrugëve tjera, do të lehtësohet qarkullimi i automjeteve, sidomos gjatë sezonit veror, kur shtohet fluksi i qytetarëve.